Leonida, të përshëndes. Përshëndetje. Cilat janë detajet që vijnë, a kanë bërritur ende para togave të zeza në gjykatën e Tursit 15 persona të arrestuar që pritet të dalin sot për masën e sigurisë? Vetëm disa minuta më parë kanë mbërritur 15 persona të arrestuar ditën e djeshme nga policia e Durrësit në bashkëpunim edhe me komisariatin e Kavajës. Ata janë paraqitur pranë gjykatës rrethit të gjyqësor Durrës, ku do të njihen me rivlerësimin e masave të sigurisë, pasi më herët ata janë arrestuar në fakt me vendim gjykate ato të arrestit në Durrës. Ndaj sot, pikërisht vetëm pas pak çastësh, në njërën prej stallave të gjykatës së Durrësit, do të mbahet edhe seanca për 15 të arrestuarit për drogë dhe për mbajtje pa leje. Kujtojmë që janë sekuestruar një sasi e madhe lëndë narkotike e llojeve të ndryshme, si kokainë, marijuanë, hashish, apo edhe lëndë të tjera narkotike, siç është heroina, por gjithashtu gjatë operacionit Tempulli dhe operacionit Summer janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale disa armë zjarri, të cilat i mbanin personat e arrestuar dhe më pas një pjesë e mirë, sidomos tre pistoletat do të shiteshin tek personat të tjerë, të cilët janë pjesë e aktiviteteve kriminale të grupeve këtu në qytetin e Durrësit dhe jo vetëm. Ndërkohë që tre persona tashmë janë të shpallur në kërkim e lista, ose bëhet fjalë për shtetasin Dashamir Mehmeti, i cili është edhe drejtori i shkollës Jan Kukuzeli këtu në qytetin e Durrësit, ose njohur ndryshe si shkolla e muzikës, por edhe dy persona të tjerë, Enis Piro dhe Ergito Mema, të cilët akuzohen për shpërndarje të lëndë narkotike, por drejtori të shkollës në banesën e tij gjatë kontrollit i është gjetur edhe një armë zjarri si pistoletë që nga i mbante pa leje në ambientet e banesës. Ende nuk janë vënë pranë ata tre persona të cilët janë shpallur në kërkim, ndonë se policia po punon me intensitet të lartë për gjetjen e vendosjes së tyre dhe më pas arrestimin dhe dërgimin pranë togave të zeza, por deri në momentin që po flasim nuk ka një konfirmim nga policia që për vendosjen e tyre. Nëse më lejon në lista, faktikisht mbrëmjen e djeshme, njëri prej të shpallurve në kërkim dhe konkretisht drejtori i shkollës Jan Kukuzeli Dashamir Mehmeti më ka kontaktuar në telefon duke më huar të gjitha akuzat e ngritura nga policia, duke kërkuar dhe një farë llogarie tek mediat se përse e kishin baltosur emrin e tij në atë farë forme. Faktikisht ne këto informacione i marrim nga policia dhe përcjellim vetëm informacione të cilat i marrim nga organet kompetente ligjbatuese. Patjetër, dhe sigurisht që do të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta në momentin që do të jepet edhe masa e sigurisë për 15 të arrestuarit. Faleminderit shumë Leonida Busaj. Në fakt Elisa është rivlerësimi i masës së sigurisë pasi unë thash dhe pas më parë, ata janë arrestuar me vendim të gjykatës dhe për ta është vendosur në një mënyrë arresti në burg dhe më pas janë kryer arrestimet. Faleminderit.